Ξένα, για τσίτα τσίτο. Ε, κύριε Μιλόρα, κοιτά. Ξέρετε. Aktivitetin e dhe grup muzikor e zhvillon i kuadrë të klubit shqiptar Kosovar Danimete Tërveshi, i cili e tërbet nga fundorë dhe femijet e tyre. Qëllim dhe detyrë kryesore këtij grupi muzikor është që ta kultivoj e përparoj kulturën, traditën dhe melodin tonë burimor shqiptar, aty ku jemi dhe gjendemi, pra edhe në mërkim. Programin po filloj me një valle orkestrale në interpretim të orkestrit dhe këngën aty ku shkendi t'i fojnë qakë. Thank you.
me besin kemi dhen. Thank you.
Thank you.
Avdushja. Saranda. Saranda. Gjemukaj. Merci, edhe ku flet bun, dhe kush prej nesh, pra që ti të ndun, dhe kush që ne ketë bun, nuk ka të të pun, kush edhe që ti të ndun, valë shumë se un. Në femijet jemi me të fort në bun, e pse me të fort e me të ditë të kuptoj, ndoshtë pse të gjithë, femijet i planetës, urejnë politikën, të duar me njësoj. Të fort janë të zgjuarit, të bashkuarit, ata
t'rigojnë kjo është që sujë ma i djetë një sa. Sujë më shtetë. A që fort? Po mi raun e bje. Skender? Po aja një kom një fjallë një ti.